Opozita ka kërkuar sqarime të hollësishme në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese mbi shkakun e përmbytjeve, të cilat përfshin krejt ultësirën perëndimore të vendit gjatë fundjavës, gjatë diskutimit të ligjit për eficiencën e energjisë elektrike. Deputetja Demokrate Mimoza Hajdarmata i kërkoi që të merren masa, pasi parashikimet flasin për përkeqësim të motit. Jemi parashikime të tjera po të këqija për motin dhe a do kemi mundësin të kemi një seancë të posaçme dëgjimore nga OSHEE ose nga ministri për situatën? Deputetët e opozitës këmgullën për një seancë të veçantë me OSHEE për të sqaruar mungesën e energjisë në disa hidrovore, të cilat, si që tha edhe nga zyrtarët e emergjencave, ishin shkaku kryesor që çoi në përmbytjen e disa zonave. Operatori i shpërndarjes së energjisë duhet vi urgjentisht jap llogari për situatën e vështirë të krijuar dhe për pasaktësinë e tyre në situatën e vështirë të krijuar nga përmbytjet në zonën e jugut. Këto debate ishin të pranishme në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese, ku ndodhej për diskutim ligji për eficiencën e energjisë elektrike.